Një dit pas vizitës së presidentit Turk Recep Tayyip Erdogan në Shqipëri, Kryeministri Edi Rama i shkundur përgjigjur një pjeset të opinionit publik, që e cilësoj si provokim vizitën e kreut të shtetit Turk në ditën e vdekjes e eroit kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu. Përmes një reagimi në Facebook, Rama shpreu se Turqia moderne dhe Mike Shqipëris nuk lidhet me luftën e shekujve të më pashëm. Në mbrojtje, Rama ka renditur edhe dhuratat që presidenti Erdogan i ka bërë Shqipërisë në vitet e fundit. Rastësia e deshë që vizita djeshme të përkonte me ditën e vdekje së heroj tonë kombëtarë, që ka mësuan me këtë rast plot për jatyre që rendin të frunzjarit o apo i frunzjarit të patriotizmi digitala apo opozicionali, i cilin diset sajru në takohen me pushtuesin nga në Karaja. Po qëfar lidhja ka me rëthimet e krujës dhe me qëndresën e Gjergj Kastriotit, Republika e Turqisë, e cila fil pas formimit të saj ka firmosur me Shqipri, 100 vite më parë në vitin e largët 1923, marveshin e mitësisë së përjeqme. Si mund të lidhen me luftën e pese kusur shekujve më parë puntorët e palodhur Turqë dhe presidenti Republikës të Turqisë, të cilët vitin e fundit ndërtua një lagjë të re me 522 shtëpi për familjet e prekura nga tërmeti, apo një spital të ri ultramodern për njerëzit e këtivëndi. Mëte i kreministri cilëson reagimet e qytetarve si pjesë e tifos dhëkut partijak dhe mlefit, duke thënë se këto reagime nuk ndryshojnë misin dhe partneritetin me Republikën e Turqisë. Natyrisht këto spazme au rejtje e sportive të cilat burojnë nga tifos i sëmur partijak, mlefi i pangushu lushëm intelektuali dhe fatkisish ndonjëherë dhe nga budaliku islamofobik, nuk e ndryshojnë asë përmbajtjen e misis tradicionale me popullin turk, asë kursin e partneriteti strategjik me Republikën e Turqisë. Këto e të tjera mardhënjë të këti niveli reflektojnë bindjën time se Shqipria nuk duhet të jetë më katolike se papa në politikën e sajtë e jashme, por mund të jetë trimi i mirë me shok shumë, po shok ama, naturisht. Kreministri e përmbyllë reagimin e ti duke thënë se i natin dhe njëri tjetrit i ka penguar në domë. Shqiptare duhet të shohin të mirën e shtëpisë së përbashkët.